ndërkohë kur vendi është në trazira e protesta, Meta bën veprimin e papritur. Presidenti Ilir Meta ka vizituar sot Tropojën, ku dhe ka marrë pjesë në festivalin e parë mbarkombëtar të kërcimit të Tropojës. Përmes një postimi në Facebook, presidenti Meta shpreh dhe përshtypjet e tij të para nga ky festival, ndërsa ndan dhe një video ku shfaqet duke kërcyer në atmosferën festive. Në Tropojën e dashur dhe fisnike, i lumtur të marrë pjesë sot në festivalin e parë mbarkombëtar të kërcimit të Tropojës, kryevepër e trashëgimisë shqiptare të kombit ton. Atmosfera e jashtëzakonshme festive, shkruan Meta.